Kjo barak tek parku i qytetit në Prishtin ishte ndërtuar për mbajtjen e pëllumbave, por tash një vit është bërë vend banim për familjen trantar Hasimi, e cila jeton në kushte të vështira sociale. E zonja kësaj shtëpie Zelie Hasimi tregon se më herët kanë jetuar në një shtëpi të komunitetit Ashkali, por pasi është shitur ajo i kanë larguar dhe kanë mbetur në rrugë. Tani kjo barak, e cila nuk i plotëson kushtet për jetesë, është bërë shtëpia e tyre. Asko izolim të mirë, ujte marrën këj shi, e boj, dy operime i kam, që jo me operu, krejt katastrof, me hongër, me pi, kush për banë se vopë që për nabind këj shive, qatë ju të pranë. Jetoj me burë dhe me djole dhe one, qështu del me punu, kusht e merë me punu, ma shumë pa punë se që punën. Edhe vetë, edhe ajo është pe junozav, edhe unë pe junozav, ankoj dy operime, veshket, pisë tëfti, krej, djolli smut, inhalim të jep. Me lot në sy, ajo tregon për jetën e vështirë të cilën po jetojnë në këtë barak të ftoft, e cila ka vetëm një dhomë. U kon ora 3 me ngjesit edhe i na kon flajt që të, kure kena po baroka, veç shkaj ke qështë. Që shtë shkaj ke baroka, ka ko burri djolli, një nadol, një ure gjysë që të kena najtë. Kërë thashë burrit, hajde hinan mrena, s'kena që me bo. Dhe të na mytë, s'kena ku me shku. Djolli nërë, s'ke kërë u i burri not, ja ka hi i këpeme. Kri gjomat krisen, pi okli, pema që i ro, krejt. Një frim se të frim këtë, krejt frim. Hinë mrena frima, se s'koj zëllim të mirë. Ma shumë të ishi këtë një punë dhimet, s'pa mojë. Spë mëj mi abon, një kafshot buk. As ujnë mrena, as të zanë në kërit e lo, djollin ma shumë për ripe e lo. Se fëtëft, ka të kaloj me qukë të mi e ki lypë sanë, s'kam pare mi ble. S'kam sanë i lalat zotit para shpirti. Zelia tha se ndima sociale që marin prej 75 euro, nuk ju mjafton as për buk e lërëm për gjërat të tjera. Ajo bën thirrje të gjitha tyre që kanë mundësi të ndihmojnë për ndërtimin e një shtëpie, pasi që dëshira e saj është që djalin e saj të mos e shetë rritet në këto kushte të vështira.